këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Autizmi mund të jetë shpesh i vështirë për t'u diagnostikuar, por dy grupe të veçanta studiuesish kanë zhvilluar një teknikë të shpejtë dhe më të lirë, me anë të cilës mund të diagnostikohet një fëmijë autik. Procedura ka të bëjë me vëzhgimin e kujdesshëm të lëvizjes së syve të fëmijës nëpërmjet një kamere dhe një programi kompjuterik. Kjo mënyrë e re mund të çojë në diagnostikim më të hershëm, rrjedhimisht edhe terapi që nisi më herët dhe janë më efektive. Deri tani fëmijët me çrregullime të spektrit autik janë identifikuar nëpërmjet raportimit të prindërve për sjelljen e tyre, vëzhgimet klinike dhe intervistat e drejtpërdrejta. Studiuesit e Cleveland Clinic në Ohio thonë se me këtë metodë kanë arritur të identifikojnë autizmin në 80% të fëmijëve të testuar që i përkisnin moshës 3 deri në 8 vjeç. Studimi ynë provon se gjurmimi i shikimit ka një potencial të madh për identifikimin e fëmijëve të prekur nga ky çrregullim, thonë ata. Ndërkohë studiuesit e Universitetit të Vermontit kanë zbuluar se fëmijët me këtë çrregullim harxojnë më shumë kohë duke parë gojën e njerëzve që flasin, kur temat e bisedës bëhen më emocionale. Ata e shpjegojnë këtë veprim me faktin se fëmijët autik, të vendosur në situata ku bisedat janë emocionale, mund t'i bëjë ata të kërkojnë më shumë informacion, duke mos ia ndarë syt gojës së folësit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.